Dëmtimi i infrastrukturës rrugore nga mjetet e tonazhit të rënd që i shërbejnë nën stacionit elektrik ka nxjerrë në protestë banorët e fshatit Kryezjarr në Elbasan. Ndërtimi i tij nisi 3 vite më parë, por banorët thonë se në atë kohë u premtua se në këmbim të lehtësirave që do t'i krijonin kompanisë dhe përdorimit të rrugëve të fshatit për qarkullimin e mjeteve, do të realizoheshin investime për përmirësimin e infrastrukturës në shërbim të komunitetit. Por sipas tyre, pas 3 vitesh, jo vetëm që nuk ka asnjë investim, por edhe rrugët ekzistuese janë dëmtuar ndjeshëm. Ura është shumë e rrezikshme, kjo shumë e rëndësishme, ura është e rrezikshme, gropat nuk i shmangesh dot, nuk ka më kejsit ka ta ndisat fshati. Masi të përfundonte punimet në stacionit, do bëshe edhe rruga, edhe asfaltimi, edhe ndriçimi, që na është dhënë nga shokët e OST-s të Tiranës. Sa kohë ka kaluar nga atëherë? Atje po bëhet 2 vjet, 3 vjet, rruga në stacioni po thoshe përfundoj, bën një pjesë këtu, kurse pjesa tjetër ka ngelur për mos më keq. Këtu veç mashtrime. Kjo rrugë këtu nuk është vetëm për të mirën tonë. Po ky objekt tani ka një rrezikshmëri më të lartë. Imagjino një aksident, do kaloj ambulancë. Ku do kaloj? Jemi në fshat, një zetor me baj, një me goman, një me karroce, një kështu. Rruga këtu duhet bëhen tamam me standarde, 2 kalimshe, me sinjalistik tamam siç duhet. E prishën rrugën. Unë vi ke Greku 5-6 herë me firmat fshatit, edhe Greku më thotë ka. Ose se, nuk e prishën me rrugën. Po kush e prishë rrugën? Makina ime e vogël e këtij zotris, kamionat e mëdha e prishën rrugën. Janë të detyruar ta rregullojnë rrugën. Ne këto kërkojmë, nëse po kërkojmë gjë më tepër. Pas protestës në vendngjarje mbriti kryetari i Bashkisë Elbasanit, i cili zhvilloi një takim me përfaqësues të banorëve, kompanisë zbatuese dhe nën-kontraktorëve. Në përfundim të takimit, banorëve ju komunikua se kompania do të ndërhyjë vetëm me arnimin e rrugës, një zgjidhje që nuk i ka bindur ata. Banorët kërkojnë rikthimin e plotë rrugës në gjendjen e mëparshme dhe shprehen të vendosur për të rezistuar deri në realizimin e kësaj kërkese.